dirigjente drejtojnë orkestrën, grupin e operas apo grupe muzikore të tjera gjatë performancave të ndryshme. Dirigjentët mbajnë audicione dhe zgjedhin pjesëtarët e grupit. Ata drejtojnë provat e grupit muzikor, ndajnë pjesët muzikore për secilin pjesëtar të grupit. Dirigjentët udhëzojnë muzikantët për të interpretuar tonacionin, tempon dhe elementet e tjera muzikore. Ata mbajnë balancin mes pjesëve të orkestrës dhe këngëtarëve. Dirigjentët zhvillojnë planet të menaxhimit të grupit dhe performancave, si dhe vendosin për programet muzikore, kur dhe ku dhe çfarë do të performojnë muzikantët. Dirigjentët duhet të kenë talent në muzikë dhe shkaftësi në analizim të muzikës, të kenë një uri rreth muzikës dhe instrumenteve muzikore të përdorura në orkestër. Ata duhet të zotrojnë të paktën një instrument ose të kenë një uri rreth kapaciteteve teknike dhe tonale të gjithë instrumenteve në orkestër. Ata duhet të kenë kujtesë të mirë, të kenë aftësi performuese, të kenë aftësi komunikuese, si dhe të jenë të durueshëm dhe të përkushtuar. Ndër tjera, dirigjentët duhet të kenë aftësi udhëheqësie, promovuese dhe organizative. Dirigjentët drejtojnë grupin muzikor. Ata ushtrojnë në mjedise të përshtatshme për ta dhe performojnë në salla të koncerteve, ndonjë teatër apo të ngjashme. Orari i tyre i punës nuk është i rregullt. Profesioni i tyre kërkon që të qëndrojnë në këmbë dhe shpesh udhtojnë për të mbajtur koncerte në vende të ndryshme. Dirigjentët duhet të respektojnë kodin e veshjes. Ata përdorin shkopin e dirigjentit dhe gjestet e tyre artistike për të drejtuar grupin e tyre muzikor. Për të kualifikuar si dirigjent, duhet të përfundohet niveli master në muzikë, kompozim të muzikës apo ndonjë fushë të ngjashme.